U përfol se ishte ndar nga bashkëshorti këngëtarja shqiptare Habit me postimin e fundit. Këngëtarja e njohur Adelina Tahiri është përfolur shumë në mediat rozë sa i përket martesës dhe marrëdhënies së saj me bashkëshortin. Prej disa kohësh këngëtarja nuk ishte shfaqur me bashkëshortin e saj në postimet e ndryshme në rrjetet sociale, por ditën e sotme me sa duket Adelina ka vendosur të jetë poshtë të gjitha spekulimet rreth martesës së saj. Tahiri ka publikuar portretin familjar në Instagramin e saj, përmes të cilit i ka uruar të gjithëve festën e Bajramit. Në galerinë e fotove të postuara Tahiri shfaqet për krah djali dhe bashkëshorti të saj, ku të tre janë kombinuar më së miri duke u veshur me të zeza. Kujtojmë që në një intervistë dhënë kohë më parë Adelina pranoi se martesa e saj po kalonte në një krizë. Çdo marrëdhënie ka uljet dhe ngritjet e saj. Më ka ndikuar diferenca në moshë, por kur jam një moshë pak më të madhe janë më të pjekur dhe bëjnë më pak gabime, u shpreh ajo.